Komisioni Europian vendosi të i propozoj vendeve antare të Bashkimit Europian hapjen e negociatave për antarësim për vendin tonë. Por gjithashtu na vendosi përballë një përgjegjësie dhe reflektimi të përbashkët për të realizuar atë që është qëllimi i shqiptarëve, Shqipërinë Europiane. Pas një ndarje shokullore me Europën, shohim mundësi më të mira për t'u bashkuar familjes që i përkasim gjeografikisht, historikisht dhe shpresojmë sa më parë t'i përkasim politikisht dhe ekonomikisht. Shqipëria ka vetëm një të ardhme, dhe ajo është Europa. Një Europë në Shqipëri, një Europë për shqiptarët dhe jo një Europë për shqiptarët rrugëve të Europës në kërkim të punës dhe shpresës duke kthyer Shqipërinë në një vend shkret të mplakur dhe patartme. Prandaj sot është e detyrueshme që gjithë secili nga ne, si përfaqësues të atyre që na kanë zgjedhur, të kuptojmë përgjegjësinë që kemi përballë shqiptarëve dhe kombit tonë. Shpresën europiane mbas diktaturës komuniste e ringjallën studentët dhe dijetorit, Partia Demokratike, Republikanë e tjerë që u bashkuan në koalicionin kundër ish Partisë Punës me thirrjen ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Kjo nuk ishte thjesht një thirrje, por qëllimi ynë, puna, angazhimi i qeverive demokratike, e cila ishte e para në Ballkan që nënshkroi marrëveshjen e bashkëpunimit me Bashkimin Evropian dhe më tej me NATO. Ishin pikërisht të djathtët të cilët e kthyen këtë vizion të tyre politik për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa, për ta bërë Shqipërinë vendantar të NATO-s në një qëllim të gjithë shqiptarëve dhe një konsensus të gjerë politik. Janë shumë vendime, punë të mundimshme, të cilat kanë kontribuar në afrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Antarësimi në Këshillin e Evropës i Shqipërisë, në nënshkrimi i marrëveshjes stabilizim asociimit, ftesa dhe antarësimi i NATO si një nga fitoret më të mëdha në historinë tonë kombëtare mbas pavarësisë, liberalizimi i vizave, një arritje jashtëzakonshme në interes të çdo qytetari shqiptar, i cili bashkoi familjet shqiptare. Të gjitha këto kanë firmën atyre njerëzve që kanë përfaqësuar dhe përfaqësojnë të djathtë në këtë vend e kontributin e të gjitha forcave politike. Por ka edhe më shumë se kaq. Asnjëherë, qoftë në qeveri, qoftë në opozitë, nuk kemi hezituar apo vënë pikpyetje dhënien e kontributit dhe mbështetjes tonë kur ka qenë e nevojshme për ligjet, vendimet, rezolutat që do t'i duheshin vendit në rrugën europiane dhe të NATO-s. Gjatë këtyre viteve opozitë, kemi votuar çdo ligj, çdo reformë që e kërkon Bashkimi Evropian. Ndryshimet kushtetuese për reformën drejtësi nuk mund të bëshin dhe nuk u bën pa opozitën. Këtë theksoi dje edhe zonja Mogherini. Ne u bashkuam në këtë proces për një reformë reale në drejtësi dhe jo për një drejtësi të kapur. U bashkuam që të bashkëpunojmë për çdo ligj dhe jo për veprimet një anshme tuaja siç miratuat paketën e 7 ligjeve. Kemi kërkuar hapjen e negociatave sepse kemi bindjen dhe këtë kemi bërë qartë edhe partnerëve tanë europian se sa më afër Europës të jemi, aq më realisht do të mundemi të luftojmë krimin e lidhur me pushtetin, korrupsionin galopant, do të kthejmë shqiptarëve mundësinë të vendosin me votën e tyre të lirë. Qeverisja e vendit nuk do ta lëmë peng të shitbledhjes votave apo dhunës bandave. Këto negociata do të ishin hapur vite më parë, të nderuar kolegë deputet, në qovë se të gjithë ne do të kishim pasur të njëjtën vedije politike. Do ishin hapur ndoshta në të njëjtën kohë me Serbinë dhe Malnezi dhe do ishim shumë afër BE-s në qovë se ju nuk do të refuzonit të votojnë tre ligje që kërkonte Bashkimi Evropian që të miratoheshin me konsensus. Për interesa politike, latë më njanë rrugën tonë europiane. Në gjë rastin të falenderoj, çdo punojnës thjesht, përfaqësues shtetit, të cilët me ndershmëri për kushtim kanë punuar për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo histori as nuk fillon dhe as nuk mbaron sot. Ka qenë dhe do të ngelet një punë e gjatë dhe e vështirë, që kërkon seriozitet dhe përgjegjësi. Pesë prioritetet ngelen përsëri, të cilat kërkojnë një analizë të thellë nga ne për të përballur me të vërteta të cilat janë të hidhura. Shqipëria Europiane është interesi ynë kombëtar, i cili duhet na bashkojë dhe jo të ndajë, sepse ka përqendrim çdo interes politik të çdo krahu, çdo interes politik të çdo individi.
Por si duhet na bashkoj? Duhet na bashkoj në gënjeshtrën e politikës apo në të vërtetën e qytetarëve? Duhet na bashkoj në respektimin e lirive dhe drejtave të qytetarëve apo në abuzimin dhe zhvatin e pushtetit? Duhet na bashkoj në rrugën e kthimit shqiptarëve në vendin e tyre në Shqipërinë Europiane apo të largimit masiv të intelektualve të rinjve nga Shqipëria të pashpres për gjetur atë rrugëve të Europës? Do na bashkojnë në ndërtimin e një shteti të përgjeshëm që nuk bën aleancë dhe komandohet nga krimi, apo shteti ku krimi bën politikën, ekonominë dhe trafikun? Që të bashkohemi duhet kemi një marrëveshje me njëri tjetrin. Sado e hidhur të jetë e vërteta, duhet ta pranojmë ashtu siç është realitetin. Jetojmë në Republikën e ndikuar nga korrupsioni, nga krimi dhe jo nga ligjet dhe zbatimi tyre. Nuk kemi nevojë të kuptojmë dhe ndërtojmë shtetin e drejtë, ne kemi nevojë të kuptojmë dhe ndërtojmë shtetin e drejtës. Dhe jo shtetin e Edi Ramës apo të kujdo tjetër. Ne duhet ndërtojmë shtetin e qytetarëve dhe jo të politikës dhe pushtetarëve. Një shtet që respekton pronën private, liritë e individit. Kemi nevojë për një kushtetutë që garanton parimin check and balance. Qytetarët kanë nevojë për një qeveri që del nga vota e lirë, qeveri që respekton kushtetutën dhe ligjin, qeveri që respekton drejtat e qytetarëve, e cila punon jo për interesat korruptive, kriminale, po për interesat e shqiptarëve, cilët duhet shohin Shqipërinë si vendin ku duhet ndërtojnë të ardhmen e tyre europiane. Një qeveri që lufton krimin organizuar dhe drogën, dhe nuk e mbush vendin me kanabis dhe e kthen policinë vasale trafikantëve. Krimi organizuar shqiptar sot është shtrirë në Europë, Amerikë, Britani, Holland, Turqi, deri në Kolumbi, duke u kthyer në një rrezik potencial jo vetëm për ne. Tonelada e drogës bllokuara apo tranzituara në Shqipëri, nderuar kolegë deputet, janë një thirrje alarmi për gjithë secilin nga ne, se përbën një kërcënim të madh për sigurinë tonë kombëtare. Kërkojmë qeveri e cila në politikat e saj ekonomike të mbledh aj taksa sa i duan për të ushtruar funksionet e veta kushtetuese dhe jo ta fusë dorën në xhepin e qytetarëve sa herë që i teket, duke i varfëruar dhe duke i larguar ata nga Shqipëria. Kemi nevojë për një qeveri që nuk detyron kuksianët që të paguajnë për të lëvizur në vendin e tyre, nuk detyron tropojanët dhe asianët. Një qeveri që nuk fut në burg ata që protestojnë për drejtat e tyre, siç ishte rasti i kuksianëve të pafajshëm, por kërkojmë një qeveri të ndershme që respekton drejtat e tyre dhe jo një qeveri që mbron banditë dhe kriminalë. Kemi nevojë për një republikë parlamentare ku kushtetuta nuk shndron në një letër pa vlerë. Një republikë ku kryeministri nuk mund të jetë krye parlamentar, krye gjyqtar dhe krye prokuror. Shqipëria nuk mund të ketë shembull të saj në asnjë mënyrë, shembullin e Rusisë apo Turqisë, por atë që është ëndra e gjithë shqiptarëve, shembullin evropian, të Britanisë, të Gjermanisë, të Francës, të vendeve më të zhvilluara. Kemi nevojë për një parlament që zgjidhet me votën e lirë të deputetëve dhe nuk zgjidhen thjesht vetëm nga dëshira e leadershipit politik. Një republikë ku deputeti parësor ka interesin e qytetarëve. Kemi nevojë për një parlament që është pushteti qytetarëve dhe zëri tyre, dhe jo një foltore pa vlerë ku kryeministri çdo tentë e hapur për buzë shan fyen qytetarët e vet. Kemi nevojë për një drejtësi të pavarur nga kontrolli politik. Kemi nevojë për gjyqtarë dhe prokuror që duhet kalojnë procesin e vettingut, por duke filluar nga prokurori i përgjithshëm. Kemi nevojë për institucione të rëndësishme, KED-s, PAK-ut, të KLP-s. Kemi nevojë për një gjykatë kushtetuese dhe nuk mund të pranojmë mos funksionimin e saj dhe bllokimin e saj ashtu dhe të gjykatës lartë, sepse pasojat i vuajnë qytetarët shqiptar. Të nderuar kolegë, nuk ka veprim më të papranueshëm për një qeveri në gjykimin tim se sa të kërkojë të gjejë problemet e veta duke i drejtuar gishtin opozitës apo paragjykimit të vendeve të Bashkimit Evropian. Kryeministri Rama tha që i shtri dorën opozitës dhe nga ana tjetër i drejtoi gishtin. Është mirë që t'ia drejtoi gishtin vetes vet për gjetur përgjegjësitë që ka qeveria në këtë proces. Opozita e tash ka dhënë atë që nuk e dha asnjëherë, sepse për ne Europa dhe NATO-a kanë qenë dhe ngelen qëllime, jashtëzakonisht të rëndësishme për kombin shqiptar. Ka pasur dhe kemi punuar për kompromise, por jo rallëherë janë kthyer dhe në kosto, siç ishin ato para zgjedhjeve. Nëse qeveria do ta shohë këtë si triumf politik, do ishte veprim pa mend. Kryeministri konsensus ka sjell vendime të rëndësishme për ne, dhe kemi vepruar gjithmonë së bashku, kemi ecur më mirë në afrimin e vendit tonë drejt standardeve europiane. Nderuar kolegë deputet, shkurt do të them dy elementë tjerë të rëndësishëm. E para ka të bëjë në gjykimin që ne kemi për këtë proces. Ai nuk mund të jetë një proces thjesht politik.
Ne kemi lënë më një ardhë dhe nuk diskutojmë asnjëherë një aspekt shumë të rëndësishëm këtij, që është aspekti ekonomik. Po ashtu dua të sjell këtu shqetësimin e presidentit Macron, i cili theksoi se nuk dua që Ballkani të kthehet drejt Turqisë ose Rusisë, por ashtu nuk dua që Europa të ketë probleme dhe të mos funksionojë me 28 vende anëtare dhe mbas disa vitesh me 30 apo 32 vende anëtare. Presidenti Juncker tha që duhet të afrojmë Ballkanin sepse nuk mund pranojmë të rikthehemi konflikteve. Po kush po të rriqet drejt lëvizjeve të tilla Turqisë dhe Rusisë? Çfarë konflikti parashikon Europa? Ku jemi ne si Shqipëri apo Shqiptarë në këto zhvillime dhe shqetësime? Mendoj se duhet ndalemi sepse ka shumë nevojë për analizë dhe padyshim për një qartësim pozicioneve tona. Marrëdhëniet e Rusisë me Turqinë dhe Iranin duhet na bëjnë që ta shikojmë shumë më qartë realitetin dhe influencat në Ballkan për dhe rolin ton krahas Shteteve Bashkuara të Evropës, Shteteve Bashkuara të Amerikës, NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Asnjë raport personal, politik, ekonomik apo religjioz nuk mund të devijojë orientimin e Shqipërisë drejt aleancave të saj historike, Marrëdhëniet e Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Ne nuk mund të rikthehemi historitë të vjetra dhe realitetet papranueshme që kemi filluar për interesin ton evropian të marrim qëndrime shumë shekuj më parë. Ne duhet patjetër të kuptojmë realitetin e ri. Haxhiqamilizmi modern është saqë qesharak dhe antikombëtar.